Hier gjithë mund humor, dukesh, e meritëm dhe pozitivitet, por... Qëfar të ka lënduar për herë të fundit dhe për qëfar ke qarë për herë të fundit? Për qëfar derë Muhammedi jatë? Për herë të fundit, para një muje një jatë, më ka vdek nona. Dhe kjo ka qenë humbja më e madhe, dhe re tash që këmë pasë. Unë ka vdek me një mosh 3-5-6 vjeqare. Dhe ka qenë person një... Ka qenë person një majdashtu një jetës ta. Më nëllën ta, një në kanë tepër shumë i letë dhe... Mungesin e soj e vrejshë dhe se kanë qëta... Për kanë tepër shtirë, për më nëllën me kalu, po... Kjo ka qenë, për më nëllën, kjo e fundit që... Më ka qitë pak për i shinave. Së... I mi kanë tepër shumë të letë. Tepër shumë, tepër. So që... Shëshnje, më gjithmonë kanë ngucë në ato që... Te që si për tje shukria. Më dhejtë. Shukria nuk ka flajtë kur njetë. Shukria është nane, më ka qenë nane. Nuk ka flajtë kur njetë, pa ditë ku jelë mëne. Mungojnë e telefonatë. Absolutisht, telefonatë të mungojnë te për shumë, mungojnë gjithë shka, mungojnë se më këmë jetu me të. Edhe me babi, normalisht babi, në halua e këmë gjatë. U mungojnë gjithë shka në shpja. Prej që ka vdekë që një muje, sa? Dillën e kalume kër u këtheva në shpe, po të një prerë të parë, dhe ma mas një kohë, po të një asë që kërinë në shpe, ta shte nëzire telefonin të thëmë që i kryva gjerimet. Më kujtove që është mirë. Kjo ka qenë një api periudë, të le tash ma të shtira tjetë, sa periudë e pështirë, tepër. Alo, së mëmi me bindë vetën, atë së mëmi mëri me bindë që ma nuk, ma sështë edhe në mesin tonë.